rikthyer sërish në studio për të vijuar dhe me të ftuarën tonë. Në studio sot kemi kryetarin e Dhomës Vendore të Avokatisë Përgatec, Marinela Kaçori. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ne të falenderoj shumë që pranove ftesën në televizionin Sot 7. Shumë faleminderit ju për ftesën. Merci. Para se të nisim të flasim për dhomën e avokatisë në Përgatec, kush është Marinela Kaçori, shkurtimisht? Shkurtimisht. Unë jam lindur dhe rritur në qytetin e Përgatecit, kam mbaruar arsimin e mesëm këtu në gjimnazin Muharrem Çollaku, kam kryer arsimin e lartë në Universitetin e Tiranës në Fakultetin e Drejtësisë. Pasi kam mbaruar këtë fakultetin, jam kthyer direkt në qytetin e Përgatecit, ku kam nisur stazhin për si asistent avokate. Dhe që nga viti 2011 dhe deri më sot kam punuar pranë Gjykatës Drejtë Gjyqësor Përgatec, fillimisht e punësuar pranë një studio këtu në qytetin e Përgatecit dhe prej viti 2014 dhe në vazhdim kam zyrën time në Përgatec. Dhe fillimisht është zhvilluar dhe procesi i votimit dhe më pas numërimit të votave ju jeni zgjedhur si kryetarja e Dhomës Avokatisë në Përgatec. Kjo dhomë për herë të parë në qytetin tonë dhe zgjidhet një femër si kryetare. Si u prit nga ju dhe si u prit nga kolegët? Për mua ishte një vlerësim shumë i madh që mu bë nga kolegët. Gjithashtu dhe nga kolegët u prit shumë mirë dhe dhoma jonë kombëtare vlerësoi këtë fakt, pasi për herë të parë në krye të një dhome avokatie zgjidhet një femër dhe kjo ndodh pikërisht në qytetin e Përgatecit. Dhe për më tepër jo vetëm kryetarja, por dhe sekretarja dhe përfaqësuesja jonë në Këshillin e Përgjithshëm të dhomës kombëtare jemi femra. Domethënë kemi një dhomë të drejtuar dhe të organizuar nga femrat. Dhe besoj kolegët na vlerësuan, prandaj dhe na votuan. Patjetër. Shoqata e Avokatëve të Përgatecit ka bërë një kërkesë, pra ka kërkuar që dhe qyteti i Përgatecit të ketë dhomën e avokatisë vet. Pse? Pse i duhet? Atëre, dhomat e avokatisë krijohen në bazë të numrit të avokatëve. Duke qenë se numri i avokatëve në qytetin tonë është rritur ndjeshëm dhe të gjitha dhe shumica janë avokat aktiv që ushtrojnë aktualisht profesionin, kishte nevojë për një dhomë më vete në kuadër të organizimit, sepse dhoma kryesisht organizon, bashkëndon punën e të gjithë avokatëve, kjo është detyra kryesore për të marrë vendime, për të zgjidhur dhe probleme që ne mund të kemi në profesionin tonë. Duke qenë se dhoma e Korçës është relativisht një dhomë e madhe, pasi ka shumë tepër avokatë se ne, bashkimi qënia në të njëjtën dhomë nuk krijonte një funksionim më, si të thuash, për qytetin e Përgatecit disi më të ngadalt, jo se nuk ishte efektiv, por më të ngadalt. Dhe disa nga kolegët lobuan fort për të arritur, domethënë, që ne të krijonim një dhomë më vete, siç jemi sot. Si funksionon dhoma e avokatisë? Cilat janë shërbimet themelore që ajo ofron? Kryesisht, siç e theksova, dhoma e avokatisë ka për si qëllim kryesor bashkërendimin e punës të avokatëve, organizimin dhe vendosjen e marrëdhënies të avokatëve të secilit prej nesh me dhomën tonë kombëtare, në mënyrë që të jemi sa më të mirë të përfaqësuar dhe për çdo problem apo për çdo çështje që ne kemi të dëgjohemi pranë dhomës tonë. Gjithashtu ka një rëndësi të madhe dhe për qytetarët, për të cilët për çdo shërbim apo për çdo nevojë që mund të kenë, apo qoftë sqarim në lidhje me avokatët apo me profesionin e avokatit, tashmë nuk është e domosdoshme që të shkojnë në qytetin e Korçës, por mund t'i drejtohen dhomës drejt për drejt këtu në Përgatec. Pra, më tepër ka një karakter organizativ për të zgjidhur probleme të cilat dalin dhe janë jo të pakta në rastin. Pra edhe qytetarët e banorë që kanë ndonjë paqartësi mund të trokasin në zyrën? Patjetër. Jo, nuk është vetëm për avokatët. Për çdo problem që mund të kenë në lidhje me ushtrimin e profesionit të avokatit apo për të marrë qoftë edhe informacion, zyra jonë është e hapur gjatë gjithë kohës për të shërbyer. Cilat janë avantazhet e të pasurit një dhomë avokatie në qytetin e Përgatecit? Pak a shumë e përmendet edhe ju që thatë për ngadalësimin e punës që bëhen nga Korça, por avantazhet janë në dy aspekte. Së pari në aspektin organizativ të vetë profesionit tonë. Vendosja e marrëdhënieve të drejtë për drejta me dhomën e avokatisë. Marrja e njoftimeve drejtë për drejta për trajnimet vazhduese, sepse dhoma jonë ofron këto lloj trajnimesh për ne të gjithë tashmë dhe të detyrueshme. Gjithashtu e rëndësishme është për zgjidhjen e problemeve që ne mund të kemi dhe me institucionet. E rëndësishme shumë ajo çka do fillojmë që të bëjmë tani me krijimin e dhomës tonë është vendosja e marrëdhënieve me institucionet për marrjen e informacioneve dhe funksionimin sa më të mirë të profesionit tonë, sepse nëse ne marrim shërbimin e dur dhe klienti jon, domethënë kjo pasqyrohet te klienti dhe te shërbimi që ne ofrojmë. Prandaj është lidhur drejt për drejt dhe me marrëdhënien me qytetarët. Për sa i përket përfitimeve dhe avantazhet që kanë qytetarët në lidhje me këtë, dhoma e avokatisë ka dy detyra kryesore, që është artimi i listës për mbrojtjen e detyrueshme, pra për personat që përfshihen në çështje penale që kanë mbrojtje
të garantuar nga shteti. Dhe hartimi i listave bëhet periodikisht dhe kjo është detyrë e dhomës të avokatisë. Tashmë, kjo listë do të hartohet nga dhoma jonë dhe do t'i dorëzohet institucioneve që është gjykata, prokuroria dhe komisariati Pogradec. Gjithashtu një pjesë shumë e rëndësishme është marrja e ndihmës juridike falas, ndihmës dyqësore falas. Me miratimin e ligjit për ndihmën juridike të garantuar nga shteti, u krijua, ne në Pogradec jemi me fat që kemi dhe një qendër që ofron shërbimin e ndihmës parësore. Dhe dhoma, si të thuash, është një regulator shumë i rëndësishëm për të vendosur marrëdhëniet midis qytetarit dhe institucioneve të Ministrisë së Drejtësisë që ofrojnë këtë shërbim. Qytetari tashmë për të marrë vendimin e avokatit të cilit i është caktuar për ta përfaqësuar, nuk do të drejtohet më në qytetin e Korçës, po do të drejtohet në dhomën tonë. Do të jemi më pranë. Do të jemi më pranë në kohë, në veprime, sepse çdo gjë është më e shpejt, kuptohet. Është dhe një shprehje që drejtësia e vonuar është drejtësia e munguar, që kështu sa më shpejt që t'i bëjmë këto veprime, aq më mirë është për qytetar. Pra është një përparësi dhe në kuadër të shërbimit ndaj qytetarëve. Atëherë, cili është opinioni juaj lidhur me dhomën e avokatisë, duke parë domethënë klimën ku jeni momentalisht? Si e shikoni vijimsinë? Atëherë, duke qenë se për ne është akoma fillimi, unë kam mbajtur dhe detyrën e sekretarit të dhomës rajonale për një periudhë 4 vjeçare dhe deri diku me strukturën organizative, me mënyrë organizative jam e orientuar, por e rëndësishme është kryesorja, ajo që duhet që të funksionoj, është ajo që theksova më sipër, marrëdhënia me institucionet. Kemi disa pengesa në raport me shërbimit që ofrojnë avokatëve institucionet shtetërore, duke mos u dhënë përparësi. Pavarësisht se ligji e ka shumë qartë, e shpreh qartë që profesioni avokatit në shërbime ka një farë përparësie. Dhe detyra jonë kryesore në këtë moment, e imja kryesore, është vendosja e një marrëdhënie, krijimi ndoshta i një kontrate me këto institucione për të pasur një shërbim sa më të mirë si avokat. Mungon ura lidhëse në këto institucione që sapo përmendët? Ka, në disa, nuk mund të them në të gjitha, por në disa institucione ka relativisht shumë probleme. Sepse është më e mirë që problemet apo situatat që krijohen të shkoj avokati klientit i cili është njohës i ligjit dhe të sqarojë dhe të zgjidhë këtë problem, sesa të dërgojmë klientët apo personat të cilët ne përfaqësojmë duke krijuar një pengesë. Mendoj që dhe institucionet duhet të ndërgjegjësohen pak në këtë pjesë, sepse shërbimi i ofruar ndaj avokatit është realisht një shërbim i mirë i ofruar ndaj qytetarit. Sa avokat pasiv dhe aktiv kanë në rrethin e Pogradecit? Konkretisht aktiv janë rreth 25 avokat, ndërsa me avokatët pasiv të cilët janë të regjistruar dhe nuk e ushtrojnë funksionin e avokatit, mund të shkojmë deri në 35-38 avokat. Dhe si funksionon tani, pse këta disa janë aktiv, disa pasiv? Janë persona të cilët ushtrojnë një aktivitet tjetër dhe janë të punësuar diku dhe kanë të pezulluar licencën e avokatit. Sërish mund të punojnë edhe pa licencë? Jo, do me thënë, pasiv quhen ata persona të cilët nuk e ushtrojnë efektivisht, por e kanë titullin e avokatit. Dhe këta persona janë antar të dhomës dhe votojnë. Si mendoni se kjo dhomë do të ndikojë në qytetin e Pogradecit? E para do t'jap një imazh përfaqësimi, siç e thash, më të mirë. Duke qenë siç e thatë dhe ju që jemi dhe një dhomë të përfaqësuar nga femra, besoj që do kemi një imazh të mirë përfaqësimi. E dyta, në shpejtësinë dhe në korrektësinë në marrëdhëniet me qytetarin. Gjithashtu, ajo që është më e rëndësishme dhe ajo që ka për detyrë kryesore dhoma është bashkërendimi dhe marrja e vendimeve me të gjithë kolegët së bashku për zgjidhjen e çdo situate apo për marrjen e vendimeve që ka lidhje me ushtrimin e profesionit tonë. Atëherë, është thënë, nuk e di sa e vërtet është apo se sa do të mbahet kjo si fjalë, por është thënë që sipas këllëgjës gjykata e Pogradecit do të mbyllet. Në qoftë se kjo mbyllet, pse Pogradecit i duhet pastaj një dhomë avokatie? Ka disa vite që flitet në lidhje me këtë temë që gjykata e Pogradecit do të mbyllet, megjithatë akoma nuk është marrë një vendim pasi ka përplasje idesh midis Ministrisë së Drejtësisë, këllëgjës nga ana tjetër dhe akoma nuk kanë një vendim përfundimtar. Dhe derisa kjo çështje të japë zgjidhje, nuk e dim se do funksionoj, do mbetet një dhomë në varësi të një dhomë, do mbetet më falni një gjykat në varësi të një gjykate tjetër, do mbyllet fare, nuk e kemi, domethënë nuk është se ka diçka të sigurt deri në këto momente. Po më pas se do të funksionojë nëse mbyllet gjykata këtu, ka një ide? Në qoftë se gjykata shkallës parë Pogradec do mbyllet, besoj se do mbetet një gjykat në rajon që do të jetë gjykata e Korçës.
dhe e tillë do funksionoj. Në lidhje me dhomën duhet parë pastaj dhe në vazhdimsi si do jetë, sepse avokatët e Pogradecit besojnë do mbetemi përsëri në Pogradec duke ofruar shërbime për qytetarët e Pogradecit. Nuk e di nëse keni diçka tjetër për të shtuar. Jo, faleminderit. Po të dashëm një mesazh nga ju për të gjithë. Një mesazh, ajo që dua të them, duke u ndjerë e vlerësuar thash për faktin që kolegët më vlerësuan, është që me punë dhe me vullnet arrihet gjithçka. Dhe puna dhe vullneti gjithmonë shpërblehet. Unë të falenderoj shumë që ishte në pjesën e mësimit të mëngjesit dhe uroj sa më shumë suksese në rrugën tuaj të gjatë të karrierës së avokatisë. Shumë faleminderit.